Por mes kodit që vinte nga një Agron i frymëzuar nga vepra e Kadares, i frymëzuar nga At Zef Pllumi, nga Padër Gjergj Fishta etj etj, dhe kodet e një Dibrani që vjen në ato gjugjet e hershme në Mutaf etj me radhë, në fakt në fund rezultuan që fituan kodet tuaja, që u përkthy edhe në numracion. Numracion, do të thënë deputetësh dhe votash. Po tani Jo, po do të më thënë Ulsiu, unë kam qejf ta kem Ulsiu këtu, se do t'ja bëj këtë pyetje. Zoti Manja është prokuror, është jurist nga profesioni. Edhe ai tentoi të hyjë në lamitë e mia, që të merrej me Fishtën, me At Zef Pllumin dhe më tërhiqte një debat. Jo, po ai të çoi edhe te Atë Sali Berisha pastaj. Po aty ishte qëllimi, por se krejt aty do të bëj çundi, si je aty thotë, ë? Në moment caktuar kur pash që po abuzohej, ndoshta nga kryeministri i vendit në shtëpinë e Fishtës në Zadrim, pata një reagim dhe i ktheva një përgjigje. Dhe herën e dytë dhe të tretë, përtej lutjeve të Ulsiut dhe letrave publike që unë ta vazhdoja atë, nuk e vazhdova, se ishte lehtësisht fituese për mua si garë, duke qenë edhe i profesionit të flas për Fishtën, të flas për Zef Pllumin, por edhe nëse do të flisnim më për Berishën, për politikën, përsëri mendoj që do t'ja dilja, por nuk e dhash kënaqësinë ta vazhdonte më tej dhe e lash në vetmi.